Komisioni Etikës ka marrë vendimet për 3 deputet në Mosgaboj. E para njëri lirë duket se seancat plenare nuk janë rikthyer normalitetit dhe prej tetorit nuk kemi një jetë normale dhe nuk dihet se kur do të zhvillohen të tilla me diskutime për sa kohë aksioni opozitar vijon. Për sa kohë kjo e para ndodh, shkaku atëherë pasoja është përjashtimet nga ana e sekretariatit të etikës. Përjashtime që në fakt janë goxha le themi të mëdha, duke qenë se kemi ndryshim të rregullore së kuvendit apo jo. E vërtet, në fakt ditën e sotme është mbledhur në orën 13 sekretariati i etikës dhe ka marrë vendimin për përjashtimin e 3 deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët ishin më aktiv në seancën e ditës së hënë në orën 17 pasdite, një seancë e cila zgjati vetëm 7 minuta. Flamur Noka është deputeti i cili është përjashtuar me masën më të madhe, 30 ditë, një muaj larg seancave plenare. Pas tij është deputeti tjetër Bledion Albati, i cili është përjashtuar me 20 ditë. Të dy deputetët, si Flamur Noka dhe Bledion Albati, kanë mbajtur zhurmues gjatë kohës kur drejtonte seancën për ato 7 minuta që u zhvillua të hënën pasdite Lindita Nikolla. Por ndryshe nga Bledion Albati, Flamur Noka pati një konfrontim fizik me një nga gardistët e vendosur në sallën e seancave plenare, pasi tentoi dhe përfundoi në fakt aksionin e tij për të shkuar te deputeti socialist Vullnet Sinaj në mënyrë që të vendoste pranë mikrofonit ku ai ishte duke mbajtur fjalën e tij nga vendi, zhurmuesin për të mos e lejuar dhe për të arritur qëllimin në mënyrë që të mbyllej seanca plenare. Në fakt ky qëllim u arrit, ndaj dhe kam përshtypjen sekretariati i etikës ka vendosur masën më të madhe me 30 ditë për Flamur Nokën, 20 ditë Bledion Albati, ndërkohë me më pak ditë në fakt ka qenë për deputetin tjetër Sajmir Korreshi vetëm 5 ditë. Ditën e nesërme është seanca dhe së bashku me 3 deputetët të cilët nuk do jenë është edhe zoti Edi Paloka, deputeti i Partisë Demokratike. Zoti Edi Paloka ka mban rekord le të themi për numrin e ditëve të përjashtuara nga seancat plenare me 40 ditë në Mosgaboj për arsye se ka djegur kushtetutën apo jo. Është vërtet ka djegur rregulloren e kuvendit dhe për këtë shkak disa javë më parë Edi Paloka është përjashtuar, kujtoi dhe sjell në vëmendje të opinionit publik se në atë seancë pjesa më e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike përfshirë dhe kreun e grupit parlamentar Gazmend Bardhin kanë qenë të përjashtuar. Pra, të gjitha ato deputetë që kanë qenë më aktiv kanë qenë të përjashtuar dhe duket se atë ditë, atë seancë ka qenë në krye të aksionit midis të tjerëve edhe zoti Paloka, i cili vendosi të digjte kushtetutën dhe ta hidhte atë në drejtim kabinetit qeveritar dhe kryetares së kuvendit. Për këtë arsye u dënua me 40 ditë, gati më shumë se një muaj do të jetë larg kuvendit dhe do të vijojë të jetë ende ndaj ditën e nesërme në seancën e radhës plenare, 4 deputetë Partisë Demokratike nuk do të jenë pjesë.